rrugë në tënde. Unë e haroj në çdo hap, ti më mungoje. Por ta është shuaj nga dalë. Kandautori Bojken Lako është i njohur për mbështetjen e artistëve të rinj, krahas energjisë krijuese dhe eksperiencës së tij artistike. Ai ka menduar dhe për një hapësirë arti, pa pagesë, për çdo artist të ri, duke e cilësuar si një punishtë të mirëfillt krijuese dhe promovuese. Në fakt, un kam vite që merrem promovimin e të rijve, gjej kënaqësi aty, po për momentin u bë një shkëndijë e fortë dritë një bashkim me një mikun tim të vjetër, me Clyde Kryer, një aktivist i vjetër i shoqërisë civile dhe i promovimit vlera kulturore me një eksperiencë edhe në themelimin e qendrave të tjera përpara të artit dhe kulturës. Dhe ky është një emër që ka simbolikën e vet në një pjesë shumë pikante mitologjisë, Argonaut. Është ideja e Clyde-it që ta kishim këtë emër, po më shumë do me thënë se është edhe prapashtesa Art Factory, do të thot një punishte, një institucion që prodhon art. Kjo është një streharti për muzikant, piktor dhe kulturën në tërsi, si një ndërveprim, shkrirë me ndërveprimin e publikut. Domthon këta do kenë një shpik, do kenë një hap, do kenë një të pacënuar as nga politika, as nga paret, as nga ky është një hap, një hall për të prezantuar, për të punuar, për të prodhuar dhe për të konceptuar. Komplet i lirë, komplet i hapur, komplet i parënduar në një farë drejtimi, as paresh, as politike, as hajvanllëku. Një festival i cili promovoi 35 artistë të rinj dhe një ekspozitë me punimet e studentëve të Akademisë së Arteve. Shënoj edhe dy aktivitetet e para të kësaj qendre arti. Një finalizim të një festivalit iniciative që e kisha nisur që vjet, Bullseye Youth Festival, e cila doli me shumë sukses.